dhe ndana, menja Kiskukudi channel rrë. Ardhë të hinë që kamera vrapje, I një ordinë për kimin e nja. Ardhë të hinë do një location në background nga të vëbuqo e gja e që dhe arë në dhe mila nja. Ardhë të hinë do në një partijë në qala a. Partijë dhe thëmë në dhe vëbuqo e gja, ja, I'm very much excited. Ardhë të hinë në këto, në ligë breakfast një pinawa. Në ligë që I bina në në pinawa, ardhë në të ki, në që në start të. Then German, sorry, Binawin, then German, the third part of the Latina. Together on a game, put the moon, I hope they get you in Binawin, you found the lead. So at the end, I have been enjoying. By mistakely, I mean, I don't know if I have any idea of yoga. So, I have been enjoying it. I have been enjoying it. Just starting. So, yeah, then I have been outfit. Just simple, so I have been a sweater. I have been a cute, just a topi. I have been enjoying it. I have been enjoying it. आठ तो बजा के ना 7:30 और तो ये लेट है ना आ तो तात्री तो मुझे जस्ट अप्लाया मन लिपस्टिक नाउ आई एम गोइंग टू अप्लाई लिपस्टिक अंडे क्रीप में ना गिर जाओ हुई कहते हैं उन्हें दुबिया ठीक है
part 2 means ni padhte janjama ona to 25th december theek hai to puro video janta bun pe arrange kar dun pe merry christmas to all of you. சென்னைக்கு உன் கேட்டா அடுத்து என்ன வ்ளாக் நோண்டிக்கு உன் ஏண்டா டாடா.